Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Ekspertët zbulojnë të vërtetën. Nëse e verdha e vezës ka këtë ngjyrë, mos e hani. Ja pse? Pa dyshim që e keni vënë re se ngjyra e të verdhës nuk është e njëjta në të gjithë vezët. Por a e dini se këto ndryshime mund t'japin informacione bazike në lidhje me shëndetin ose se çfarë ushqimi ka ngrënë pula që ka bërë vezën tuaj. Nga karakteristikat organoleptike, ne do të përqendrohemi kryesisht te pjesa vizuale, duke u supozuar se flasim për një vezë të freskët edhe jo për një vezë të ndenjtur. Pra, ajo që duhet t'i kushtoni vëmendje në mënyrë që të nxjini përfundimin në lidhje me cilësinë e saj, është ngjyra e të verdhës së vezës, e cila varet kryesisht nga dieta që pula konsumon. Pulat që ushqen kryesisht me misër bëjnë në vezë ku e verdha e saj është në të verdhë portokalli, ndërsa ato që ushqen me grur ose el bëjnë në vezë me një ngjyrë të verdhë më pak të ndezur. Vezda e cila është më e verdhë në portokalli është padyshim më e shëndetshme se të tjerat. Sigurisht, e verdha mund të tregojë shumë për cilësinë e vezës, por edhe e bardha nuk mbetet pas, pasi është një përqindje më të madhe brenda saj. Me kalimin e kohës, proteina që përmban ajo ndryshon formë dhe e bardha e vezës hollohet. Kjo është arsyeja pse vezët e freskëta kanë një strukturë më të bashkuar, ndërsa e bardha e tyre nuk është e ndenjur dhe kështu priret të përhapet më shumë. Prandaj tregoni të kujdesshëm me vezët që konsumoni. Doktorët gjithmonë kanë pasur një debat në të verdhën e vezës. Disa thonë se është e dëmshme, e disa të tjerë kanë përqafuar përfitimet jashtëzakonshme shëndetësore që mund të ofrojë ajo. Studimet kanë treguar se verdha e vezës na jep përfitime nëse e konsumojmë pa të bardhën. Madje, pasi kemi thyer vezën, duhet të mbani vetëm të verdhën dhe të hidhni tutje të bardhën, ose mund ta përdorni atë në maska bukurie. Studimet kanë treguar se verdha e vezës përmban proteina, hekur, antioksidant, vitaminën B2, B5, B12 dhe vitaminën D. Duke konsumuar vezë, ju duhet të përmirësoni memorien. Për të përmirësuar memorien, duhet të konsumoni 2 të verdha vezë çdo ditë për 4 javë me radhë. Bëni një pushim 3 javor dhe më pas përsëriseni përsëri trajtimin. Studimet kanë treguar se gratë që konsumojnë rregullisht të verdhat e vezëve kanë më pak gjasa të preken nga kanceri i gjirit. Konsumoni të paktën 5 vezë në javë për 3 muaj. Ky trajtim do të rrisë flokun tuaj në mënyrë natyrale dhe shumë të shëndetshme. Gjithashtu mund të aplikoni vezën edhe direkt në skalpin e kokës për të ndihmuar në rritjen funksionale dhe të plotë të flokut tuaj. Duke qenë se përmban hekur, vitaminë D dhe një sër vitaminash B, këto elemente janë shumë të rëndësishme për fëmijën që është ende i palindur. Nëna 7 zana duhet të konsumojnë 2 vezë të zjera çdo ditë për 5 javë me radhë. Vezët luftojnë edhe mbi peshën. Nëse ju konsumoni vezë çdo ditë, nuk shëndosheni, përkundrazi, do të humbisni në peshë. Bëni një trajtim 2 mujor nga një vezë çdo ditë për të përmirësuar cilësinë e jetës suaj dhe për të përfituar në maksimum nga vlerat e vezëve. Ngjyra e të verdhës së vezës ka nuanca të ndryshme që nisen nga e verdha e çelët deri te portokalli në të kuqe. A është ngjyra treguesi mirë fillt i profilit ushqimor të vezës? Përgjigjen e kemi të rrjeshtuar në këtë video. Kur skuq një vezë, ajo që bie më njëherë në sy është ngjyra e brendësisë së vezës. Në disa raste e verdha është e shuar, në disa të tjera është ndezur flak. Përkundrejt besytnive të ndryshme, nuancat e të verdhës së vezës nuk ka aspekt të bëjë me racën e pulës. Ngjyra është gjithashtu në varësi të ushqimit që konsumon pula. Pula që konsumon ushqime me pigment të verdhë ose portokalli do të prodhojë vezë me një të verdhë në nuancë më të errët. Vezët, të verdhat e të cilave kanë ngjyra të ndryshme, kanë të njëjtin profil ushqimor. Nuanca e verdhë nuk e bën një vezë më pak ose më të pasur me vlera. Megjithatë, ka teori sipas të cilave nëse e verdha e vezës ka një nuancë të errët, atëherë veza ka më shumë vitamina dhe më pak kolesterol. Disa anvisa pretendojnë se nëse e verdha e vezës ka një nuancë të errët, atëherë veza është më e shishme. Megjithatë, pavarësisht ngjyrës së të bardhës ose të verdhës së vezës, ato janë fantastike. Ato janë një mënyrë ideale për të marrë më shumë proteina dhe vitamina që në vaktin e parë dhe shumë të rëndësishme për mbarimin e ditës.
Veza ofron një spektër të gjerë për të balancuar përfitime si qanë proteinat, yndyrnat dhe ushqyesi. Të verdhat e vezës janë ndër të pagat ushqime që përmbajnë sasi të madhe të vitaminës D, që për disa ekspert është e rëndësishme edhe më shumë se vitamina C. Si pas një studimi të kryer së fundmi, veza duke se është produkti më i konsumuar si vakti pari ditës në mbar botën. Në më shumë se 63% të popullsisë nuk mjaftohen me një vezë, por mund të hanë deri në 3 kokra të tilla në ditë. Kjo varet nga aktiviteti tyre i përditshëm. Ekspertët kanë paralajmëruar që kolesteroli i grumbulluar në të verdhën e vezës mund të bllokojë arteriet, duke shkaktuar sëmundje të zemrës. Megjithatë, në këtë gjendje mund të arrihet nëse veproni me konsumimin e vezëve. E verdha e vezës është e pasur me proteinë dhe vitaminë, dhe kërkime shkencore kanë treguar se ushqimet me nivele të larta të kolesterolit nuk rrisin domosdoshmërisht kolesterolin në gjak. Vezët janë të dobishme për të ngritur nivelin e kolesterolit të mirë, HDL. E verdha e vezës është e pasur me lutein, karotenoide dhe zakanthin, të cilat ndihmojnë në shëndetin e syrit. Dy vezë në ditë mund të sigurojnë 123 kalori, 13 gram protein dhe vetëm 10 gram yndyrë. Në të bardhën e vezës nuk ka yndyrë të shëndetshme, ndaj nëse vezën nuk ja hani gjithmonë, sigurohuni të mos bëni të bardhën, sepse e verdha është ajo që mban më shumë vlera ushqimore. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqët e tu. Doktorët gjithmonë kanë pasur një debat për të verdhën e vezës. Disa thonë se është e dëmshme, e disa të tjerë thonë se ka përfitime të jashtëzakonshme shëndetësore. Studimet kanë treguar se e verdha e vezës nuk je përfitime nëse i konsumoni atë pa të bardhën. Madje, pasi e keni kthyer vezën, duhet të mbani vetëm të verdhën, dhe ta hidhni tutje të bardhën ose ta përdorni në receta bukurie. E verdha e vezës përmban protein, hekur, antioksidant, vitamin B2, B5, B12 dhe vitaminën D. Për të përmirësuar memorien tuaj, ju duhet të hani vazhdimisht vezë. Vezëza është padyshim përbërësi kryesor i një mëngjesi të shëndetshëm. Një nga mënyrat më të zakonshme të konsumimit të vezëve është sigurisht përgatitja e saj në formën e zjerë. Por cilat janë vlerat e vezës së zjerë dhe se çfarë ndodh organizmit kur ajo konsumohet e zjerë? Veza përmban 210 mg kolesterol. Zjerja konsiderohet mënyra më e sigurt për gatim, sepse yndyrnat që përdoren në skuqe rrisin kolesterolin në organizëm. Ekspertët thonë se vezët janë të mira për shëndetin dhe një rritur mund të hajë një vezë në ditë pa u shqetësuar shumë për kolesterolin. Ngrënia e vezëve në mëngjes, si pjesë e një regjimi të kujdesshëm shëndetësor, mund t'ju ndihmojë që të humbisni fare lehtë në peshë. Vezët e zjera nxisin krijimin e yndyrnave të mira, të cilat ndihmojnë në ruajtjen e nivelit të kolesterolit në gjak, ndërsa ulin rrezikun e problemeve dhe sëmundjeve të zemrës. Këto yndyrna të shëndetshme për shëndetin e zemrës ndikojnë gjithashtu në rregullimin e nivelit të insulinës në gjak, e përrjedhojnë nivelet e sheqerit në gjak. Veza e zjerë natyralisht përmban nivelet e larta të proteinave. Organizmi ka nevojë për proteina për të forcuar muskujt, por mbi të gjitha proteinat ndihmojnë në gjithë organet e trupit dhe mundësojnë një strukturë të posaçme mbrojtëse për muret e qelizave. Një nga vitaminat më të rëndësishme të vezët është vitamina A. Kjo vitaminë është thelbësore dhe ndihmon që ofron retinës së syve përthithjen e duhur të dritës, mbron membranat dhe ul riskun e prekjes nga dobësimi i shikimit, siç është verbëria. Vezët e zjera janë të pasur me vitaminën D. Vitamina D, e cila është e rëndësishme për kockat dhe dhëmbët tuaj të fortë. Vitamina D mundëson kockave përthithjen e kalciumit dhe rregullon nivelin e kalciumit në gjak. Ky proces garanton që skeleti i trupit të marrë sasinë e duhur të kalciumit që ati i nevojitet për të qenë më i fortë. Vezët e zjera të kombinuara në sallata me spinaq, patate, pulë ose peshk si një element i domosdoshëm i ushqimit të shëndetshëm janë një zgjidhje e përkryer. Vezëza gjen përdorim pothuajse kudo gjatë gatimeve, gjedhrave, ëmbëlsirave, maska bukurie e të tjera, por ajo që e bën të veçantë janë vlerat e saj të shumëdhojshme ushqyese. E pasur me aminoacide, vitamina si kompleksi plot i vitaminës B, vitaminën D dhe E, fosfor, selen, komplekse proteinike të tjera, është ndër produktet më të shëndetshme që nuk duhet të mungojë kurrë në regjimin tuaj ushqimor. Kur blini vezë, mundohet të zgjidhni ato organike, sepse nuk përmbajnë shtesa hormonale. Për sa i përket ngjyrës, ajo është në dorën tuaj.
për ndryshimi vetëm vjen nga dhoi i pulës, por ato kanë të njëjtat vlera ushqyese. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani datën në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.